Krye Demokrati Lurzim Basha komentoj dhe klartën e kryeministit i Rama se nëse zgjit do shvidosh në djelën do i fiton dhe pësë, duke thënë se si pas ti Ramen e ka kapur paniku, opozita si pas Bashës do të ketë fitore të thejet në zgjitje. Ne kemi 2 vjetë që kërkojmë zgjitje para koshme, do gjë mandat për to, pëse nuk e bërja i pyet Basha. Ne kemi 2 vjetë që kërkojmë zgjitje para koshme. Ne do gjë mandatet për zgjitje para koshme. Pëse si bërë i zgjitje para koshme? Pse kuj njëri që kontrolon edhe parlamentin, edhe qeverin, edhe policin, edhe shërbimin sekret, edhe bugjetin, edhe parate pistat drogës, edhe bandat kriminale, edhe oligarkët, edhe në shumicën e medjave, pra kontrolon gjithë shka në vend, donë të ti mërtë edhe komisioneret opozitës në qofë se që ka kachmirë me sondajë. Pse hodhin e erë paktin e nënshkruar në rezidencen e ambasadës amerikane, të përshëndetur nga sekretari Pompeo, nga i lartë për politikë të jashme Borrell, nga komisionajri për zgjerimin Varheli, dhe në këtë mënyr mbylli derën Shqipëris për të njësur negociatat e antarësimit, sa ko që kjo është në pushtet, në qofë se sondajët i dilin në regull, pse? Si pas bashës, këto janë deklaratë një njëriu në panik dhe të kapur në flagrantës, opozitë do i fitojë të të gjithjet dhe shqiptarve do u kthej shpresin për të nesëm me shtoj Këto janë deklaratat e njëriu panik, dhe një gënjështari të kapur në mënyrë të përsëritur në flagrans. Edi Rama ka mbaruar. është qështje kohë dhe sa më shpejt, aqë më mirë. Opozita do t'i fitoj thellë zjedjet dhe do t'a përdorë këtë fitore për t'ju këthyër gjdo shqiptari pavarësish për bindjeve politike, shpresën dhe sigurin për të nesërmen. Dhe për këtë, ditë për ditë po bëjmë dhe tyren tonë, jo vetëm duke denoncuar, por dhe duke treguar rrugën e vështirë, por plotësisht mundshme për rikthimin e Shqipërisë në duart e shqiptarëve dhe jo në duart e një bande që i ka ditët të numëruara. Basha theksoj se shqesimi kryesor ti, i tij është ai që e